Sipas të gjitha gjasave, numri kandidatëve për deputet nga dega e LDK-s në Ferizaj do të zbres në 3, nga 4 sa kishte propozuar kjo degë. Ai që nuk do të hyjë në listën e deputetëve të LDK-s është Adem Salihaj. Kryetari i degës së LDK-s në Ferizaj, Muharrem Sfarqa, tha se kanë bërë përpjekje të jashtëzakonshme që Salihaj të futet në listë, por një gjë e tillë ende nuk është konfirmuar nga Këshilli i Përgjithshëm. Të gjitha procedurat janë kryer, janë realizuar. Një komision i Lidhjes Demokratike që ka punu për harmonizimin e listave me partner të koalicionit, ka njoftuar edhe kryesinë e Lidhjes Demokratike të Kosovës, po edhe Këshillin e Përgjithshëm, që qendrat e mëdha vështire kanë që ta kenë mundësinë e përfaqësimit me 4 kandidat, kështu që ne kemi një siguri që ne do të kemi një përfaqësim prej 3 kandidatëve, ndërkaq që edhe nëse ndonjëri prej tyre nuk përfshihet, nuk nënkupton që zhvlerësohet biografia e tyre, as veprimtaria e tyre atdhetare dhe emblematike, dhe besoj që do të vazhdojmë të punojmë me të gjithë ata që kanë punuar me përkushtim për fitoret Lidhjes Demokratike në 2 palë zgjedhje që i kemi pasur, edhe për zgjedhje lokale dhe për zgjedhje nacionale, dhe tash duke shfrytzuar klimën e volitshme që është krijuar dhe reagimin qytetar për një fitore për njerëzit e dijes, unë besoj që secili njeri do të rreshtohet në vizionin përfundimtar për të pasur një qeveri të ardhshme e cila do të bartë procese zhvillimit ekonomik, të integrimit Kosovës për një qeverisje pa korrupsion dhe kundër krimit të organizuar. Sfarqa tha se nëse Adem Salihaj nuk do të jetë përfundimisht kandidati i LDK-s për deputet në Parlamentin e Kosovës, votat e tij do të shpërndahen tek kandidatët e tjerë, siç janë Milazim Haliti, Blerim Grajinca dhe Synavere Rysha. Unë besoj që secili njeri që nuk është në listë bartë me vete një numër të besueshmërisë së votave, por unë besoj që personalisht ata do të ndikojnë që cili do që s'është në listë që votat e tyre që i kanë pasur të orientojnë për kandidatët e Lidhjes Demokratike dhe kandidatët e koalicionit, sepse ky koalicion është një nga koalicionet më të rëndësishme që barrën e besimit për gjeneratat e ardhshme. Këtë deklarat Muharrem Sfarqa e dha gjatë një inspektimi të projektit të kanalizimit dhe drejtimit të rrugës Hasan-Prishtina. Projekt ky që komunës do t'i kushtoj rreth 160.000 euro.